Ma të gjërë. do të këto jënë për... ja informacione për ne dhe ja traumatike. Këto edhe për para, edhe do të thotë argumentit për me e themelu kanë qenë po ashtu një loj i traumës. Mirë po këto aty pajtona me taulantin këto, shka traumë tre, në shëshnin tonë. E para është ë, aj senzacionaliteti i pap... i, që shme dhonë, gati indiferent i medjave zvicerane, të cilat që kinë se rasisht me dy vjetë vënes e bojnë një emision edhe një reportaj ku mes tjerash në japin neve një informacion traumatik i cili është gati pa po besushëm për neve edhe ofendus, edhe i pa edhe grotesk, me qenë se fi me qenë se bëhet fjallë për një gjendje reale edhe një, edhe një rezik real me, me pasoja edhe re, reperkusionet të hatashme për neve, po që se kishë ndodha, i cili asë nuk është kumtu, asë nuk është komuniku, i cili kam betë në një mënyrë si një e vërtet private, e shambull të marim shërbimin sekret Zviceran, ishë senatorit Dik Marti, edhe besëj edhe qeverisë Zvicerane. Nuk e kanë konsideru që është e randësishme, në të qka e tilë që fare është përpjekja për montim të fajt politikë shqiptarëve për mes vrasje së mundshme të një ishë senatori. Nuk e kanë hetu, ose se kanë konsideru që është e randësishme për opinionin publik në Kosovë, me ditë pavarësisht po faktit që gjithë botë e adin sa so shumë nga ka damtu ideja e këti tribunali edhe motivi ti edhe sa so shumë nga si shëshni pësojmë brenda përshka kësaj. Do të dhe këtu dikush duhet me jepës qarime. Aj dikush, unë e mendoj, nuk është mo ishtë senatorit dikmarti me qenë se aj tashet utë jo është i parancishë. Me qenë se raporti i ti është pronsu si raporti këshilit të Evropës. Mendoj që këshilit Evropës është adresa që duhet me jep sëqarime mbi këto. Mendoj që ato sëqarime dikush duhet me kërku. Mendoj që qeveria janë, si më thonë, nesër më ngjes, i shdesht me kërku sëqarime prej krejt instancave të përfshira në këtë tregim makabër, e që ato instanca ndodhen në Zvicër përfshirë, prej qeveri Zvicerane e deri të uh, shërbimet e të duhet me në apë së qarime për këtë punë. Edhe në fund, adresa e tila duhet mu së qaru, ishtë deshtë me qenë pikrisht Beogradi. Jo me apë që si deklarime qyfte qëfare ka apë sëtë bia e sërbis, me qenë se kjo pyti e monu kështë rohët bies, se bia o shërbim shtetënor këpytje duhet mi ushtru shtetit sërë. Nuk është një kompani private Sost që... Sështë kompani private, ajë. Që si shtuaj në reagim për po nga dëmtojë të reputacion. Paramendo, del, paramendo, <laughs> shërbimi sekret sërbë e mërë e mërë të drejten edhe e mërë gudzimin edhe pa përgjëtsin me dalë me deklaru diqka publikisht. Diqka që efektivisht nuk gudzën mi bu. Ajë adresa e cila i ishdesh mu deklaru është qeveria e sërbis e jo një agjensi e cila mas pari asë nuk ka kufar kredibiliteti asë në deklarime. Qa presim thon, po presim nga për agjensi së shpionajit, me nga thonë po, valla kemë dashtë, po po s'ke mujtë mi vra, do të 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 krejt këto sende, mu, si banori këti vendi, ma kallëzoj një send. Traume në tonë, me gjash kush se mërë seriosisht. Kretë mënyra që është ndërtu rasti për tribunalin, ka qenë tash për shihet, ka qenë e ndërtume prej disa pohimeve, spekulimeve, mirë për mbitë të gjitha për mes një procesi kush është një ajon, trashgimi historike, nuk është marë seriosisht, është marë si, si një moment i parancishëm historik. Ajo që ne konsiderojmë luftën për shlirim e, e viktimin edhe qmimin që e je kem jetë se po që se e këshin marë seriosisht, nuk ish foljë në qëtë mënyrë, nuk ish mbajt kjo e heshtun dy vjetë, edhe në fund nuk ish si shte desht tjetë punë e një ekipit gazetarëve të një televizioni publik, diçka ka që rëndësishme e për neve ka që traumatike. Edhe tash në emi tonë të stepun sëtë. Asë nuk e dim nëse do të ketë, e ishdesht ketë kjo reperkusione edhe mbi konceptin e gjukatës dhe mbi motivet e themelimit saj, a i shdesh me pas kjo reperkusione edhe në procese transishme politike që faro procesi dialogut me Republikën e Sërbis. Qësh i shdesh në musil ndaj një uh, zbulese t'il? Qësh i shdesh musil? Une mu më, më kriot për shtypja që gjatë gjithë këtune viteve Neve na kanë grejë për hundë një, një grupi njerëzve i cili nuk e ka pot udhës asme na informu për prapaskenat kaq dramatike edhe të rezikshme për neve. Edhe tash nga edhe nuk e dim prej kuj me lyp asë përgjëtsi, po une mendoj që në fund kjo në instancjen e fundit ishtë deshë mund ngritë në nivellet të komunikimit në tërqeveritarë edhe në tërqeveritarë. Na ishim deshtë si shëqni, po edhe si shtetë, dikush neve në ishtë deshve nga posë bërzme në ebë do së qarimi në bikëtu. Se këtu bëhet fjallë për një për një operacion ashtë erët i cili po që se kishë posë sukses si pas planit që pas ka qenë paramendu në e kishë më bërt një njëllë pa besushme historike e cila nuk ishë mujtë me kalu pa po pasoja serioze politike për neve.